Takimi i parë mes kryeministit Edi Rama dhe liderit të opozitës Luizin Basha pritet të mbahet këtë javë, paktë mësohet se kjo ka qenë kërkesa e mazhorancës. Pas takimit të dieshëm mes negociatorëve Tauland Balla e Malinda Bregu, dita e sotme nuk është shoqëruar me takime PD-PS, ndërkohë që në të dy kampet ka pasur lëvizje në lidhje me përcaktimin e detajeve për tryezën e pritshme mes Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste. Një tjetër lëvizje që duket se ka ardhur ndihmë takimit mes kryeministrit dhe rivalit të tij politik, ka qenë edhe shtyrja e diskutimit të ndryshimeve në ligjin për nëpunësin civil. Amendamentet ishin parashikuar të shqyrtoheshin sot në orën 17 në Komisionin e Integrimit, por mbledhja është anulluar pas vendimit të grupit socialist për të kërkuar konsensus për një prej çështjeve më të rëndësishme për opozitën. Për të shtyrjes së ndryshimeve në ligjin për nëpunësin, mazhoranca ka vendosur të heqë dorë edhe nga ndryshimi i ligjit për median dhe sot në mesditë, nën kryetari i Komisionit të Medias Alfred Peza ka depozituar zyrtarisht tërheqjen e amendamentit të tij. Me këtë lëvizje i hapet rrugë shpalljes së katër vendeve bosh në autoritetin e medjave audiovizive dhe shkarkimit të kryetares Endira Bushati, për të cilën tashmë Partia Demokratike ka bërë të qartë se është kundër, pasi e sheh si tentativë për të kapur institucionet e pavarura. Pavarësisht ngërçit politik për çështjen e AMA-s, një takim i suksesshëm Basha Rama do të shërbente përmirësimit të klimës politike, e cila ka ndikimin e saj në vendimin e qershorit për marrjen e statusit të vendit kandidat. Pikërisht në 1 prill, kryeministri Edi Rama do të vizitojë një prej vendeve më të rëndësishme të BE-s, Gjermaninë, e cila në muajin dhjetor kërkoi shtyrjen e statusit për Shqipërinë. Takimi mes kryeministrit Edi Rama dhe kancelares Angela Merkel është një prej momenteve më të rëndësishme dhe vjen vetëm 2 muaj para mbledhjes së Këshillit Evropian për statusin e vendit kandidat.